Ndryshe nga kundërshtarët e tij, Lejdari Beaj çeli fushatën elektorale vetëm me kandidatin e PD për Tiranën, Roland Bacon. Ndonse i ka mbetur vetëm 14 kandidat për kryetar bashkie, asnjëri prej tyre nuk mori fjalën në podium, por qëndrua në stol në mbështetjet e Bejkos. Edi Ramën e mbajnë pushtet, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Me të njëjtën ide si Edi Rama në zgjedhjet e vitit 2021, Lejdari Beaj për këtë miting elektoral kishte zgjedhur sloganin "Po votove njërin i merr të tre", ku figurat kryesore ishin Sali Berisha, Ilir Meta dhe Edi Rama. Janë të tre bashkë dhe s'ka as më të voglin dyshim për këtë. E refuzoi çdo bashkëpunim me Partinë Demokratike në këto zgjedhje, duke i quar demokratët e socialistë Ilir Meta, duke pasur vetëm një qëllim: të dëmtoj sa më shumë shanset e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 maj. Në sloganin frymëmarrje për Tiranën, Roland Bejko gjatë prezantimit të programit të tij sulmoi kundërshtarët e tij për kryeqytetin. Për Berishën e Metën folin në të njëjtën gjuhë si Ali Beaj. Kandidati i LSI-s, Belim Kliçi, me keqardhje them, është vënë në dispozicion të politikës anti-amerikane në Shqipëri, po përdoret si leve politikës i vjetër, Meta Berisha, duke përfaqësuar politikën e vjetër 33 vjeçare në Shqipëri. Prandaj, si Belo dhe Lali janë fotokopje të njëri tjetrit. Lulzim Basha nuk ishte i pranishëm në mitingun elektoral, por me anë të Facebookut e shpërndau aktivitetin live, në takim vihej re dhe mungesa e deputetes Jorida Tabaku.